Mirë, kthehemi në Real Story live me Fatos Arribën dhe Skënder Mëngjos. Skënder, do të shkojmë. Kisha një gjë të fundit me lejen tënde. Desha shtoj në pjesën e parë që ne sapo e mbyllëm që këtu ka ndonjë situatë lidhur me SPAK-un dhe hetimet, e cila mbas marrjes së Berishës si person nën hetim, paraqitet cilësisht e re. Ç'dua të them me këtë? Me goditjen e Berishës, de facto SPAK i krijoi vetes një bonus, nëse mund ta quajmë kështu. Pra krijoi që mund godasit këdo. Krijoi dha idenë që pasi un godita njeriu politikisht më të fuqishëm të tranzicionit shqiptar, të gjithë tjerët vlen më pak se ai, që do të thotë janë më të goditshëm se ai teorikisht. Nuk pyetëm, të duket kjo e ndershme në thelb? Në qoftë se sepse jo, në këtë moment pastaj dalim që një institucion i drejtësisë nuk vendos në bazë të fakteve, po vendos në bazë perceptimeve. Për Berishën Sokol ka vendosur absolutisht në të drejtën dhe jo, madje në të drejtën e vonuar. Po them që tjetër. Po. Unë po them që tjetër. Sepse do të thuash ai ka bërë për balanc. Jo. një lloj kandari. Ja, po si ka bërë 3 këtej dhe 4 këtej. Si çeka kjo? Tani shoqëria. Unë arsye vendos standarde. Mirë. Ti vendos standarde, në bazë standardeve çdo qytetar i Republikës, duke filluar nga presidenti, shpresident dhe të gjithë të tjerë. Me drejtë. Po gjithë në mënyrë të njëjtë para ligjit. Tani, po kjo idea me që unë godita Berisha ta balancoj pak e çik ta marrë dhe çik të rakip surin, ta marrë këtë me mollën, ta marrë çik X, ta marrë Y. Nuk besoj se ka fjalë Skënderi. Tani fal, jo, nuk është çështje e radhës, nuk është çështje nga ajo që do Skënderi të kishë sim tjetër. Më fal, unë dua të them gjë tjetër. Dhe idea në fund parë kush është Sali Berisha? Dhe ne dy e kemi thënë këtë punë para shumë vitesh, jo sot, edhe kur Sali Berisha është kryeminist, është qytetar i Republikës së Shqipërisë. Duhet përgjigjet para ligjit. Çfarë do të thonë kjo? Ka apo s'ka ndikim të skenë politike për 30 vjet, mund ta themi ne si gazetar. Po nuk mund ta thoni. Si, e themi edhe si qytetar. Edhe si qytetar, po. Se e kemi psuar po jo, atë atë influencën e tij. Po jo, jo ti si prokuror i SPAK-u. Që tu tani, tani un, okay, rash këti tani do ti tani po ta balancoj ti vjen. 12-13 tjerëve këtë të balancoj. E drejtë. Ti vendos parimet standarde. Por së pari. Bazat e parimit jeton edhe sa liberizon dhe ato gjithë tjerë. SPAK-u jeton, punon, vepron në ambientin shqiptar. Një, mos ta harrojmë asnjëherë. E dyta, zonë zhbushka. E dyta, goditja e Sali Berishës. Goditja e Sali Berishës ka ardhur mbas mos gaboj 11 goditjeve që ka dhënë Majtas. Që do të thotë, unë nuk e shoh as të sforcuar dhe as të vonuar. Ndoshta e shoh taktikisht pjesë të një ekuilibri ose kandarit padukshëm që drejtësia po bën me inkriminimin e politikanëve, por mos të harrojmë që ne, edhe ne tre, por dhe gjithë shqiptarët e tjerë, dhe sidomos elita politike, me njëherë shohin, sa po SPAK bën një goditje, fillojnë dhe bëjnë lista, numrojnë, sa këtej, sa andej, e tjerë tjerë. Është një klim, shumë para gjykuse. Këtë po them, pra. Tani, këtë po them. Që SPAK goditi lartë, unë nuk e shoh si diçka negative në vetvete. Absolutisht jo. Sepse si ta thash, po nuk duhet ta shikojmë si diçka të jashtëzakonshme. Jo, patjetër. Jo ta shikojmë si diçka normale. Jo. Të një vendi i cili aspiron të jetë mbas pak vitesh antar i Bashkimit Evropian. Po të kujtoj që ky zotria që u godit. Po ma kujton mua. Okay. Po tani me sa jo ne të dy po i kujtojmë të tretëve që na shohin, se faktikisht ne e dimë mirë. Ky zotria tani ka një listë akuzash potenciale mbi veten e vet, e cila shkon shumë për teja ti blokut palateve atje ke klubi Partizani. Me gjitha të, është gjetur kjo dhe hetohet kjo, sepse tjerat, veç tjerat, për shkak edhe të vonesave në gjykim, atëhere kur ndodhnin krimet ose shkeljet, sot janë parashkruara. Do me thënë, do kapësh atë që ligjit të lejon të kapësh. Dhe afera e klubi Partizani, unë mendoj se është një goditje e nivelit lartë që ka bërë SPAK. Dhe që të vi tek ajo që po diskutonim, duke i krijuar këtë bonus vetë SPAK, natyrisht që Majtas, se edhe Majtas bën shumë llogari, nuk diskutohet, siç bën edhe djathas, Majtas ka krijuar një frikë që pas një goditje të këtij niveli, do duhet pritej objektivisht një goditje në kraun tjetër ose shumë goditje në kraun tjetër. Okay, dhe kjo është klima që SPAK ka instaluar. Unë në vetvete me thënë drejtën Sokol, e di si e shoh si qytetar, nuk po flas si gazetar. Si qytetar ne nuk ngopemi sepse është ideja që më në fund kemi si qytetar, cila flet. Unë si qytetar dua që ata që firmosin për parat e mia, të tuat dhe të Fatosit dhe të gjithë tjerëve, duke parë këtë që ndodh, të fillojnë të kenë në të gjitha krahët, të fillojnë të kenë pak më tepër frikë. Ka që kanë shumë fort të frikën. Unë ama, e vetëm e gjë, sepse si që thamë, jemi gjithë njerëz, kupton, dikush, jemi qënje
njeriu është qenë politike, profesor, pra kafsh politike. Është kafsh politike, pra në thel pavarësisht gjithçka ne kemi bindjet tona dhe si shohim ne gjën, po dhe si shohim individët apo partitë. Ne kam të ndrojtën që edhe spak mund bie prej kësaj lloj influence. Po çdo gjë është mundësh. Çdo institucion është i korruptueshëm në shoqëri. Por ne s'duhet flasim sot për mundësinë, eventualitetin e korrupsionit, e korruptimit të spakut, kur ky institucion sapo ka filluar punën e tij dhe po na shpres të gjithë. Unë besoj pjesa më e madhe e shqiptarëve, siç thuhet edhe në sondazhet, 70-75% janë optimistë dhe plot shpresë se spaku po bën atë që duhet. Për korrupsioni në radhë parë lind tek ata që hartojnë ligjet dhe ata që ekzekutojnë ligjet. Këto institucione janë më të prekshme. Dhe qeveria është ajo që ekzekuton ligjet. Korrupsioni më i madh pikërisht aty edhe shihet në radhë anëtarëve të kabinetit, të çdo kabineti, të deputetëve, të cilët pësojnë ndikimet nga të tjerë, nga jashtë, që të favorizojnë klient, pra kjo kryem klienteliste, spaku ka për të tyrë, naturisht individ veçantë sa të tjerë dhe mundet të dopsohen, të largohen nga shërbimi që kryen, mundet edhe të korruptohen, që mua më duket e vështirë, më duket një klasë e re juristë shqiptarë, që përpunojnë për spakun, për këto organet e reja, të cilët japin shpresë, janë të trajnuar në atë mënyrë, janë të guximshëm sa shoh. Mua më ka qelluar ta njoh personalisht përpara se të bëj kreu i spakut zoti Dumani. E kam besuar gjithmonë se njerëz të drejtë si ai dhe guximtar do guxim ajo punë. Do të bëjnë diçka. Mund bëri për shtypet dhe nuk është i vetmi besoj. Dhe ajo gjykatësia zonja Gjoka, Skënder pra, domethënë. Them nuk është i vetmi, janë një grup njerëz. Mersh me presionin të madh nga të gjithë ata që ulorasin, që burtasin. Dikush i përmend emrin e vajzërisë, duket nëse zgaboj, domethënë, domethënë e njëjta ajo klima, është një punë e vështirë. Dhe prapë i shëndroi deri në fund. Dihet që kush kundërshton publikisht Berishën, kush e kritikon, kush i del përballë në media, në sallën e parlamentit, domethënë e di se ç'pret, sepse ai përkundër moshës, ai sillet diametralisht kundër asaj shifrës biologjike që kam pasaportë. Normalisht një person i asaj moshe nuk do të duhet përdorte terma të caktuara. Megjithatë, këto zonja, ti e the me drejtë, me sa duket, natyrisht që SPAK është dhe një strukturë e cila ka një numër garancisht të caktuar. Jo, flas për gjykatë tani, jo, flas për gjykatë. Të gjitha edhe struktura, edhe GJKK, edhe mbaron gjykatë, edhe GJKK, patjetër. Edhe SPAK, po edhe struktura tjetër. Tani ne e dim se sa të mbrojtura janë SPAR-i ligjërisht, nuk diskutohet nga kjo paketë e re që quhet reform, dhe së dyti dhe mbrojtja që vjen edhe nga ndërkombëtarët, sepse nëse sot drama e Berishës dhe opozitës, se besoj duhet ta vinim në dukje edhe këtë aspekt. Është një dramë që konsumohet në vetmi, në boshllëk, në indiferencë totale të opinionit publik. Është një shfaqje pa spektator. Është një seli partie e cila ja dhan sot teatrin ja dhan. Po teatrin ja dhan, po prapë s'kishte spektator, sepse ti e di që jashtë parlamentit zakonisht rinja 500 vet atje tek policia, tek trau. Në fakt unë kisha gazetaren te Selia e PD-s, po nuk është ne edhe se e larguam, dhe e di pse e larguam. Se nuk ishte asnjëri. Dhe shkaku Sokolë, e di pse nuk ka spektator, sepse njerëzit po ndjejnë që këtu të dyja palët politike kanë frikë nga kjo strukturë. Dhe kjo ndoshta në perceptimin e njerëzve është diçka e mirë. Jo ndoshta, po unë jam i sigurt që kështu është. Me të thënë vërtetën edhe dalësh dhe të mbrosh dhe mund ta mbrosh për çështje tjera, ta mbrosh për ato 17 kullat që e dinë gjithë ku janë. Gjithsesi, një pyetje profesor për deklaratën e qendrimit Fort Kirschbaum në Tiranë, i cili doli gjatë fundjavës edhe për krah linjën zyrtare të Partisë Demokratike të përfaqësuar nga Lulzim Basha, por temi ndarja e qartë e prerë që ai bëri me Sali Berishën dhe bën përshtypje kjo, pasi është qëndrimi i Gjermanisë, i cili i bashkangjitet Shteteve Bashkuara dhe Britanisë së Madhe, hapur, jo vetëm kaq, po besoj zoti Kirschbaum është një nga krerët e djathtës europiane, pra në një farë mënyrë përfaqëson për ashtu zotin Orban, përfaqëson një shumicë sot në parlamentin europian. Dhe e dyta, fraksion 2, si ka mundësi që prap Lulzim Basha hesht
Me gjithë se i vjen kjo shpam tira. Pa fillon nga kjo e dyta. Pa fillon nga kjo e dyta, kjo që marrë shpejt. Besoj Lulzim Basha nuk ka që thotë në këto rëthana. Përsa e përket deputetit Gjerman, e kam në gjuar disa herë në lajme këto ditë që edhe Gjermania e Bashkohet Amerikës në Anglisë. Nuk e di sa i përfaqëson Gjermaninë, do më thënë. Unë nuk e njohë si individ cili është. Çpesh ka në jetën politike Gjermana apo në Parlamentin Evropian. Më duket më shumë aq sa kuptova nga çfarë si qëndrimi një individi, natyrisht pas të tij është një forcë politike, dhe ka një përshtyp, një pikpamje e cila është e drejtë, e cila nuk mund të dalë kundër qëndrimit amerikan. Skënder, për qëndrimin e Kish Brown? Tani siç e tham dhe në hyrjet e emisionit Sokol, Kish Brown ka qenë një njerëz i fortë i djathës gjermane, sepse është përfaqësues jo vetë jo thjesht i CDU-s, është CSU CDU. Pra është pak a shumë djathë djathës. Është djatha bavareze që ne e dimë, është veçanërisht konservatore. Dhe ka qenë shumë skeptik për sa i përket hapjes negociatave. Ka qenë skeptik ndaj Ramës si politikan, ndaj qeverisë së majtë si për arsye jo vetëm ideologjike, po edhe personale. Dhe ka qenë, si thush, një kundërpeshë ndaj Merkel në kohën kur ajo brenda djathës zyrtare gjermane kërkon dhe të kryonte një klim të mirë për Shqipërinë, e cila të hapte negociatat. Kjo ka qenë të paktën një nga rolet e Kirschbaum si personazhi djathës gjermane. Tani, ndryshimi dhe transformizmi që psojnë shumë... E kërstoj doktore, do t'a jitë ngjysh. Shumë personazhe të djathës gjermane, edhe evropiane, është se ata edhe në Britaninë e Madhe, në Amerikë, po se po ka ndodhë këj përqes, ka një skepticizm të dukshëm në rritje, i cili nuk ka kapur vetëm një qëndër të madhe vendimare, po i ka kapur gjithë qëndrat e mëdha të vendimares, sa i përket pikrisht të Sali Berishës si politikan, dhe asaj e qka i përfaqëson, sepse ndjenjë diçka. Ndjenjë që edhe djathët të besoj unë përëndimor, apo e fatos, ndjenjë që Berisha është një loj tape, ose një loj faktori blokus i një hapje e të vërtet të djathës shqiptare drejt diçka e tjetër. Sepse në fundit ciklet politike vinë e konsumohen dhe ato nuk rikthehen më. Karierat politike janë trena që ikin dhe nuk vinë më në stacionet e vjetra. Kurse Berisha Çbëri, la Bashën 8-9 vjetë në kryet opozitës, i humbit gjitha ky i riu, dhe Çbëri në vënd që të zgjidhte të një tret, tha po e marrë dhe njerë vetë se unë e bëj më mirë edhe në këto moshë që kam. Kështu që unë mendoj që partnerët e vjetër... A i vetën e vetë e bëjë në mirë se tjere, sepse unë mendoj që a i nuk deshi kur të argohaj... Ka të drejtë këndej, nuk ka rikëthimet. Po kam rështyme që në analizën tonë e ka bëjë vetëm një gjë, unë kam qënë gjithë në partizani kësa ideje që Sali Berisha nuk i ku kur. A i shëndroj aty, si është vuri një avatar të vetë. Edhe më keq akoma. Vuri një avatar të vetë. Kur avatari doli nga kontroli, pasaj ta ikna se vetën time unë e bëve. Sepse në fund fare, këta persona, si Kirschbaum, kuptojnë falsitetin edhe tikjeve, po edhe cilës politiket këti persona.